fantazm. Por, pse grupi, temi më i madh që ishte grupi mesit, është që si ishte me Zotin Basha, po se distancoje dhe u distancoja nga Zotin Berisha, pse u aprua prapë ke Zotin Berisha, i cili nuk ka as vullën, nuk ka as logon, ka sigurisht një mbështetje të një pjesë të bazës, pse këtë grup i madh nuk tha, ok, këtë që praktikisht të e thoni të gjithë, Luli jo, Berisha jo, ne jemi opozita reale, nuk përfaqësohemi as nga Lulzim Basha, që është një humbës i temi sistematik, dhe as nga Zoti Berisha, që është një injollosur për jetë, nga aleatët tanë më të mëdhej, por ju shkoni me Salion. Dhe këtu pastaj dilema thellohet. Ose më saktë bëhet trilemë. Ka disa ngjyrimet e ditë ato. Barcelona trilemës e ditë. Unë nuk kujtë. Tek ajo vazhdoni me dilemë. Po vazhdoni me dilemë. As dilemë nuk kam. Unë do të them një gjë që aty nuk janë njerëz në atë grup të bashkuar, nuk janë njerëz që përkasin një partie politike. As që kanë një qëndrim caktuar. Pra ne kemi krijuar një formacion po e quaj kështu opozitar me gjithë deputetët e opozitës, se është edhe zoti Shehi dhe zoti Dule edhe zoti Mediu. Pra janë të gjithë partitë parlamentare që kanë dalë nga lista e Partisë Demokratike për të krijuar një po themi front opozitar në parlament për të pasur qëndrime të përbashkëta. Pa askush nga ne, as ne nuk kemi ndryshuar qëndrim ndaj tyre as ata ndaj nesh. Dhe aty ka dhe njerëz me ngjyrime të ndryshme, pra nuk është kaq bardhëzi situata në opozitë sot që mund të themi që gjithë secili mendon njësoj dhe ka një kam këtë, një kam këtë. Ne jemi në këtë diskutim duke parë vjedhjen haptazit të vulës, pa diskutim mendimin e qeverisë që bën Lulzim Basha, duke parë pothuajse shkrirjen e opozitës, edhe kështu në parlament vëmendja është sot tek apo pothuajse çdo javë tek çfarë bën opozita, jo te llogaridhënia e qeverisë. Ne ishim të detyruar që të bëjmë një lëvizje e cila të jetë kompakte aty. Ajo që po propozoi unë, është unë them të rimatemi, pra ta ribëjmë. Pra sot duam apo nuk duam ne me vul, unë nuk mendoj që opozita dhe Partia Demokratike dhe secili prej nesh kanë një instrument se si ta mundi Edi Ramën në gjykat. Pra nëse ne themi se po ecim me logjikën e komunikimit publik që thotë nga çdo deputet e PD-s apo. Edi Rama kontrollon gjyqësorin. Çështja e vulës është çështje që shqyrtohet nga gjyqësori, pra praktikisht do ta marr Basha. Pra në këto kushte ne nuk mund të bëjmë sikur dhe duhet të transformohemi duke e shfrytzuar këtë mundësi për të bërë një gjë të re. Për të bërë nga fillimi, sepse edhe logoja, edhe siglat të gjitha partitë perëndimore, apo një pjesë e madhe e partive perëndimore janë transformuar në perëndim, ne duhet tani që ta kapërcejmë këtë duke u hapur edhe drejt shoqërisë dhe duke i dhënë një alternativë të re. Duke e quajtur ashtu siç është Lulzim Bashën, jo vetëm të pavlerë, po dhe një ndihmës qeveritar që nuk ka punë me opozitën, se duket në çdo qendrim të vetën, sot i duhet deri ndoshta do ta thotë Sunderi. Do ta thotë Sunderi. Edhe monumenti historik i doktorit. Prit se do vim aty. Në gjirin tuaj është ndihma më e madhe që i bëni qeverisë. Është vetëm një hipotekë. Apo jo? Po, është vetëm një hipotekë. Do vim aty. Tani. Është vetëm. Ju that një gjë që në zgjedhjet e kaluara, se tek shifrat që shifrat nuk është se janë ato që janë. Nuk e ndryshojmë dot. Tani, në zgjedhjet e kaluara, opozita në tërësi ka marrë 30.000 vota më pak se sa majoranca. Apo jo? Dhe 80.000 vota kanë qenë pavlefshëm. As 30 bile. Është goditur nga sistemi zgjedhor, se lësia, siç ju e that, duhet merrte 10 mandate me numrin e votave, ka marr 4. U dëmtua nga lënia e bashkive. Qyl, siç i ledhe tani ky mandate bashkie të gjitha. Mandatet, reforma administrative, reforma në drejtësi, gafat pafundme, qëndrime ku nisej një herë në një rrugë, pastaj kthehej prapë mbrapsht i binte këthe nga ana tjetër. Pra nisej po themi për Durrës, shkonte deri në Vlorë, kthehej, thonte do t'i biem nga Ndroqi, pastaj kthehej prapë thoshte do t'i biem nga Elbasani. Pra ishte në një paqartësi, në një paqartësi, po edhe ato xhirat rreth rrotull që shkatruan, që shkatronte që rreth gurit Mekës. Dhe që gjithkohë thoshte që fal kontributit tuaj Edi Rama nuk është më kryeministër. Pra të gjitha këto bën që pa kënaqësia që kishin qytetarët ndaj qeverisë, se në mendimin tim dhe listat nuk kishin në lartësinë e dur në 25 prill, pra ishte një, po themi, një tentativë e Bashës për të ruajtur, se me raku i ti vetëm ka qenë të ruaj këtë siglën, nuk ka qenë që të fitoj.
arriti që opozitat merrte atë numër të madh votash. Pra imagjinoni dhe një element tjetër që duket sikur sot arrohet, por ne nëpër studio kemi bërë gjithkohon debatin që jeni opozita rrugës, opozita institucionale janë 50 e kusur deputet që ishin parlament apo. Pra siç është ky sot me disa deputet, në 10 e kaluara kemi pasur 52 deputet, të cilët dilin në studio, ishin kundër PD-së zyrtare, në analizë me të drejtë se kur nuk ka mati, edhe ju thoshet që ata janë opozita reale, nuk po them për ju personalisht. Jo, ne opozita reale ishit opozita, po, institucionale, zyrtare ishin ata. Zyrtare ne ishim opozita rrugë. Pra ky ishte diskutimi. Në këtë tonë se ikët. Të gjithë këtë. Në tonë ne pastaj jo po kështu e pash, në tonë pse ikët. Se unë kam qenë vetë kundër asaj dhe kam shprehur, kam qenë në mbledhje ndër të faktet që kam qenë kundër dhe e kam shprehur, ja kam thënë publikisht, ja kam thënë etj.